Në përfundim të kësaj proteste, policia ka bërë hedhimet e saj, ndërkaq por ajo që ka dua di është fillimisht sa policë dhe protestues u lënduan, në ç'më mënyrë dhe si është gjendja e tyre. Përshëndetje Nisida, lidhur me protestën e zhvilluar ditën e djeshme nga opozita, policia e Tiranës ka dalë një njoftim zyrtar ku njofton se ka proceduar penalisht në gjendje të lirë tre zyrtar të Partisë Demokratike për veprën penale të organizimit dhe pjesëmarrjes në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, përkatësisht Flamur Nokën, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhin, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe Ervin Minarollin, sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Po ashtu, policia e Tiranës njofton që është arrestuar dhe një protestues, shtetasi Xhevahir Rushi, i cili akuzohet për veprën penale goditje për shkak të detyrës dhe shkatrim i pronës me zjarr. Po ashtu janë proceduar në gjendje të lirë dhe tre persona, me disë tyre dy janë të mitur për veprën penale prishja i rendit dhe qytësisë publike, shkatrimi i pronës dhe kundërshtimi i punojësit të policisë, po ashtu janë shpallur në kërkim edhe nënt personat të tjerë, me disë tyre edhe ish komandanti i FNSH-së Shkodër, Hafzi Bushati. Këto nënt persona janë shpallur në kërkim nga policia e Tiranës lidhur me protestën e djeshme për veprat penale prishje e qytësisë publike, goditje për shkak të detyrës, shkatrimi i pronës me zjarr, shkatrimi i pronës, shkelja e rregullave mbi lëndët plasës edhe kundërshtim i punojësit të policisë. Sa i përket efektive të lënduar, nisit janë lënduar në total rreth 12 efektiv, por vetëm 10 prej tyre kanë marrë dhimbje mjekësore në spitalin e Tramos, pasi 2 prej tyre kishin lëndime fare të lehta. Nga këto 10 efektiv, 7 prej tyre kanë lënë spitalin mbrëmjen e djeshme, ndërsa 3 prej tyre janë në spital dhe po marrin dhimbje mjekësore dhe pritën që të dalin nga spitali i Tramos ditën e sotme. Sa i përket protestuesve, të paktën shifra që kemi është janë lënduar 7 persona, ndërsa 2 prej tyre kanë marrë ndihmë mjekësore në qysu të mbrëmjen e ndjeshme. E qartë, igli shkurt, të lutem, çfarë ka ndonjë detaj që nuk u pa dhe nuk u tha nga protesta e ndjeshme? Fakti që u vure dje në protestën e djeshme ishte që në protest vijeshin re adoleshentë të cilët kanë kryer akte dhune, madje edhe njoftimin zyrtar të policisë së shtetit, janë proceduar penalisht për shkak të moshës, po ashtu edhe fakti që protesta nuk kishte një drejtim dhe shkaktonte kaos në veprime. E qartë, ndërkohë një zhvillim tjetër, në SPAK janë paraqitur sot dy deputetë të Kuvendit të Shqipërisë, lutem më tepër.